Futbolisti i klubit Vllaznia Elvis Kraja ka dhe 20.000 euro pasi u arrestua në aksionin OSHE për lidhje të pajlishme të energjisë elektrike. Mësohet se për shkak të karrierës ky i fundit ka paguar një garanci prej 20.000 euro për të mos qëndruar në qeli dhe të vazhdoj karrierën te klubi Vllaznia. Ndërko arrest me burë ka qenë masa e sigurisë dhe nga gjykata shkallës së parë në Shkodër për 9 të ndaluarit që akuzohen për lidhje të pajlishme të energjisë elektrike. Seanca gjyqësore ndaj 10 arrestuarve të parë në qytetin e Shkodrës u zhvillua me dyert të mbyllura dhe ka zgjatur afro 60 minuta. Të ndaluarit nëpërmjet avokatëve mbrojtës kanë kundërshtuar veprimin e policisë duke kërkuar nga gjykata të lihen të lirë. Një pjesë e tyre kanë përdorur si argument faktin që shteti nuk i ka pajisur me macat energjisë, ndërsa të tjerë kanë sqaruar se biznesi që ushtron në aktivitet e kishin me qira dhe nuk mbajnë përgjegjësi për veprimet e pronarve. Ndërkohë këto pretendime janë hedhur poshtë nga organi akuzës duke sqaruar se ky veprim është i kundralishëm dhe ndëshkohet sipas dispozitave ligjore.